Reperi Don Xhon ka surprizuar një nga banorët e Big Brother VIP Kosova. Ai ka dërguar një dron për Albyt me shkrimin: "Vazhdo për para Albyt, po ki të do." Albyt, lumturuar nga ky veprim I reperit, u shpreh: "Ja ha zemrën, të dua shumë." Kujtojmë se ishte Don Xhon ai që mirëpriti në aeroport Albyt Rajtës dhe postoi asokoj një video në Instagram shoqëruar me shkrimin: "Jam shoferi yt sot." Veprim ky që u përfol shumë në mediat rrjetës. Por duket se deri më tani ata janë thjesht miq të mirë.